Min Ramamet, yeni meditonu materi telame ve minutat metafon. Filo metidit kre sor bursat. Kriminisinin de tüyü replamine mal. Dasmat baktayhen. Sergio Ramos, Proxen Kosovun, pasi që Spania pranoj të luajme Kosovun. Fatmir Lima një ushtrimet të skogut tek Cristiano Ronaldo. Interesit e poshtetit bëhen gati që t'i bashkuen kriminisit të ri. Filloj me lajmin e parë. Kryeministri i detyr Abdullah Hoti ka dhe një lajm të madh fushate. Ai u drejtua bizneseve duke thënë që së shpejti Kosova do të kthehet në normalitet, duke përmendur kështu edhe rikthimin e lejesës së mbajtjes së dasmave. Burimet tona të sigurta brenda kabinetit të zotrit Hotit na bëjnë të ditur që arsyeja kryesore për lejimin e dasmave është martesa që zotri Hoti e ka në plan të bëjë me Angela Martinin, të cilës së fundmi ai ja ka bërë follow në Instagram. Lajmi i dytë kësaj radhe është nga sporti. Sergio Ramos, i dallëshëm kosovarëve, të cilët përcjellin La Ligën Spanjolle, dje gjatë një intervistë të bërë përgëzoi ekipin e Kosovës pasi që Spanja vendosi që s'ka ka nënën poshtë të pranojë dhe të luajë me Kosovën si shtet. Ai në intervistën e tij pati një mesazh të qartë për të gjithë shqiptarët. Cada día intentar superarte y mantener la mente con la misma ilusión que el primer día que empecé a jugar. No le diría que el trabajo primordial de un defensa es defender, no es hacer goles, porque eso obviamente es labor de los jugadores. Pasi që u përmend nisma, kryetari i kësaj partie, zotri Fatmir Limaj, ka vendosur që të bëjë shtrime akrobatike të marura nga YouTube, ku shihet Cristiano Ronaldo duke shpjeguar se si të kërcejt sa më lartë. Për më shumë të shumë disa ushtrimet e tij për të kaluar pragun. Lajmi radhës ka të bëjë me interesitë e pushteteve, ata të cilët i rrinë afër çdo pushtetari të zgjedhur nga populli. Ata rrinë afër sapo që marrin erë që kandidati i caktuar ka gjasa të mëdha për të zgjedhur në postin e caktuar. Të shohim në vazhdim disa foto të këtyre së bashku, ku pritet që të njëjti të jenë partner edhe të kryeministit të ri. Sa përket lajmeve të motit, ne insistojmë që i biri presidentit Hashim Thaçi të na bashkangjitet në parashikimin e motit, pasi që në një televizion tjetër, djali i presidentit historik Rugova ka marrë përsipër këtë detyrë. Ne shpresojmë në përgjigje pozitive për ftesën tonë. Megjithatë, ne gjithsesi se do ta bëjmë tonën dhe do ta punsojmë me apo pa dëshirë. Kaq sa përket këtij emisioni të dashur shikues. Shihemi javën e ardhshme. Ju dëntafa.